Por është e pa evitueshme që brenda një force politike të ketë njerëz që duan. Megjithatë, duke qenë ndërtuar siç e thash më parë, në bazë të shërbimit që i bëhet udhëheqësit, në bazë të përdorimit, të nivelit të përdorimit nga udhëheqësi, atëherë problemi është i zgjidhur për udhëheqësit. Gjithmonë fitojnë udhëheqësit në politikën shqiptare. Nuk ka asnjë shans që të fitojë dikush tjetër. Shihni për shembull një njerëz që u mor, u ngret, ishte një njerëz që kishte një lloj profili. Unë nuk është profili i preferuar për me, por brenda Partisë Socialiste, Erion Braça kishte një lloj profili. Kishte qenë kryeredaktor i Zërit të Popullit ose organit ideologjik, ishte një njerëz që kishte besueshmërinë bazë, ishte një njerëz që i kishte ndenjur PS-s shumë afër dhe në momente shumë të vështira, nëpër demonstrata e të tjera, kishte ambicie politike, sigurisht që ishte pjesë e llumit Paris-Tiranës, por nuk kishte hyrë në qeveri. Kishte ambicie për të hyrë në qeveri, u bë zëvendës kryeministër në momentin që u përbalt duke hyrë në pislliqet e qeverisë. Tani është e mundur që ai të përdoret hidhet tej, është i pakënaqur tani, del në për protesta, mundohet të japi sinjale, por është e ka shitur atë kredin që kishte fituar ndër socialistët e thjesht duke u bërë pjesë e llumit qeverisës. Kjo është monedha me cilën të blen Paria e Tiranës. Të blen me ambicien politike dhe atëherë gjitha luftrat e brendshme, ndonse ekzistojnë, dallimi është kur është i mbështetur nga fuqitë huaja, atëherë mund të ketë edhe ndonjë shans. Por zakonisht çdo kryetar që i ka mend në vend, siç është Edi Rama ose Sali Berisha, nuk ka asnjë shans që të hidhet të rrëzohet së brendshmi. Fatos Nano ishte një përjashtim, sepse Fatos Nano me arrogancën e vet i kishte bërë gjithë kundër. Dhe gjithë këta që e qajnë sot, të ndjerin Nano, nuk i kanë ngretur telefonin rreth 90 ditë. Mbasi ai humbi zgjedhjet dhe nuk janë ngretur partia vet telefonin. Njeriu të cilin e kishin heroizuar dhe kishin thënë as buk nuk duam, vetëm pajtohu me Ilir Metën. Pra, kjo mund t'ju japi një lloj ideje se i harrojmë ne shpesh në shqiptarët, jemi njerëz që harrojmë kollaj. Një lloj ideje se kush janë këta, si sillen këta dhe si janë marrëdhëniet e tyre të brendshme. Këta janë një tryezë kobrash, të cilat pickojnë njëri tjetrin, por në fund e dinë që të gjithë duhet të jenë bashk, sepse gjella e tyre në mes të tavolinës janë shqiptarët dhe i çukisin të gjithë nga pak, aq sa kanë mundësi. Kush është në pushtet më tepër, kush është në opozitë diçka më pak, por ndërkohë rrinë me kokën, duke të kthyer kokën majtas djathtas, duke parë nga njëri tjetri. Në momentin që ai gjejnë dobësinë njëri tjetrit, kafshojnë pa asnjë lloj mëshire dhe njëri tjetrin. Ju e sollët në vëmendje figurën e Fatos Nanos, i cili u nda dje nga jeta në moshën 73 vjeçare dhe më pas krerët e politikës përfshi kryeministrin Edi Rama, kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha, filluan t'i thurnin Diti Rambe, ndërkohë që nuk duhet harrojmë përplasjet politike që kanë pasur, apo dhe ajo, siç thatë ju pak më parë, mosmirënjohja e treguar ndaj tij. Në optikën tuaj si studiues i politikës, çfarë figure politike është Fatos Nano dhe si ka vepruar ai në radhët e Paris së Tiranës? Shikoni, i ndjeri i zotin Nano kishte një lloj elegance individuale e cila ishte e pamohueshme. Mirë po, gjykimi që duhet dhënë për figurën e tij është një gjykim publik, është një gjykim i veprën e tij publike. Unë sot nuk dua të hyj në detaje sepse është pjesë e respektit ndaj familjarëve, cilët janë fakt vetëm të cilëve ai u dhimbset realisht. Pra, ngushëllime familjarëve dhe familjes si në çdo rast vdekje nga ana njerëzore. Për sa i përket gjykimit publik, unë sot do të ndalem vetëm tek një shprehje dhe pastaj njerëzit le ta interpretojnë si duan. Fatos Nano ishte një pjesë kyçe e Paris-Tiranës. Më vonë ndoshta do të vi koha që ta shtjellojmë edhe më tej këtë, por Fatos Nano ishte as më shumë dhe as më pak, por një pjesë kyçe e Paris-Tiranës. Si e gjykoni qëndrimin e kreut Partisë Demokratike ndaj vetë kësaj figure i cili dikur edhe e pati burgosur?
hipokrizia qesharake e gjithkujt, jo vetëm e zotit Sali Berisha, se duhet të jemi edhe të drejtë në gjykim edhe ndaj tij. Hipokrizia në mes të socialistëve dhe të atyre që sapo përmenda nuk i ngrinin telefonin për 90 ditë, që e braktisën në mënyrë të menjëhershme sapo ra nga pushteti. Por edhe e zotit Berisha dhe e zotit Meta është një gjë që po të mos ishte dramatike, do të ishte për të qeshur. Pra, në qoftë se pas ka qenë kaq i vlefshëm, sa thot sot zoti Berisha, pse e quajti funksionar të bandave të krimit. E shumë gjëra të tjera që ka thënë zoti Berisha, të cilat harrohen sot. Tani, këtu dua të ndalem në një argument i cili të cilin kam dashur për shumë kohë që ta trajtoj. Dhe argumenti është ky. Nga ana njerëzore, ne shqiptarët kemi një zakon që nuk është mirë të përflitet i vdekuri, sepse i vdekuri nuk është këtu për të përgjigjur, dhe gjitha kjo është një gjë shumë njerëzore e kulturës popullore shqiptare, për cilën unë jam jashtëzakonisht shumë krenar si shqiptar. Mirë po, Paria e Tiranës është aq e ndyrë sa që këtë lloj koncepti kërkon ta shfrytëzoj, ta përdor për të shpëlar mëkatet që ka bërë kur ka qenë në jetë. E po më vjen keq ta them, nuk funksionon dot kështu. Në vdekje, njeriu respektohet deri aty sa i ka lënë vend vetes. Respektohen familjarët, respektohen njerëzit e afërt, cilët ndjejnë dhimbje, dhe ju shprehet atyre një ngushëllim, sepse është vërtet humbje për ta. Kur vjen tek gjykimi publik, nuk shpëlahen dot krimet e përbindshme ndaj shqiptarëve që ka bërë Paria e Tiranës. Po këta, duke pasur frikë për vete, këta mundohen që ti shpëlajnë krimet, këta mundohen që ti mbyllin gjërat, këta mundohen që me një varrim të madh dhe një pjesëmarrje të madhe të mos flitet për thelbin e substancën e atyre që ata kanë bërë. Kjo nuk duhet të ndodhë, kjo është propagandë, kjo është maskarallëk, kjo është poshtërsi, kjo është përdorim e mirësisë së zakoneve të shqiptarëve që nuk flitet për të vdekurin. Për të vdekurit nuk flitet, po me këtë lloj logjike nuk u dash ka folur as për çka bërë Enver Hoxha, edhe ai ka vdekur. Me këtë lloj logjike nuk duhet folur as për krimet e Stalinit, as për krimet e gjithkujt që i bën vetëm në qoftë se vdes, nuk është logjik kjo. Pra, ngushëllimet i takojnë familjes, eleganca njerëzore duhet të mbizotrojë deri aty ku e ka vendin. Kur vjen puna për gjykimin publik, njerëzit i lënë vend vetes. Çfarë ke bër, ashtu duhet gjykohesh, të gjykon populli. Nuk kam nevojë ta them unë, nuk ka nevojë për shumë mend kjo punë. Dhe këta nuk i kanë lënë vend vetes, ta i kanë ngjyrë duart me gjak shqiptarësh, këta janë pasuruar për shqiptarët dhe i kanë konsideruar shqiptarët në thonjza këta pisa, kaq meritojnë. Atëherë çfarë presin, çfarë respekti presin këta? Pse duhet ne që t'ua imponojmë njerëzve këtë respekt artificialisht nën fasadën e nuk shahat i vdekuri? Kjo është një ndyrësi shumë e madhe që bëhet, që prish dy gjëra, prish normën, sepse reagimi duhet të jetë që prit më njëherë se duhet të thënë e vërteta publike. Norma duhet të ekzistojë, po duhet të përkufizohet deri tek ndjeshmëria familjare, e cila është e paprekshme dhe është njerëzore dhe nuk mund ta verë kush në diskutim. Për sa i përket veprës publike, këta janë ata që janë dhe nuk i shpëlan dot vdekja.